Miqtë e mi jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë për ta prekur më nga afër këtë histori dhe pretendimet e 27 vjeçarit se çfarë mund të ketë ndodhur me të dashurin e tij. Ishte fundi gushtit të 2008-s, kur djali 18 vjeçar në atë kohë formoi një numër telefoni dhe nga numri i telefonit i del një zëvajze me cilën u dashurua për 5 vite. Një lidhje intensive dashurie do të rrëfehet ditën e sotme në këtë studio, por momenti se si u shkëput vajza nga djali ne do ta mësojmë vetëm pas pak. Por kush janë dyshimet e stafit, të gazetarëve që kanë punuar për këtë rast, ne do t'i themi vetëm pas pak. Përse vajza vendosi, ti thoshte jo, lidhjes 5 vjeçare në momentin ku kjo lidhje 5 vjeçare e dashurisë së tyre do kurorzohej me një unaz, me një fejes. Në këto moment, vajzës i vdesin 2 të afërm, paktën sipas informacioneve që vetë vajza ka dhënë. Por sipas dyshimeve të forta tonat, është që nëse vajza ka treguar me të vërtetë jetën dhe emrin e saj të vërtetë, tek i dashuri që në atë kohë ishte vetëm 18 vjeç dhe vajza ishte 17 vjeçe. Me mua në studio Ari Bajrami. Përshëndetje Ari, mirë se erdhe në studion e emisionit tonë. Një histori shumë e bukur, por me një fund tragjik. Por që ditën e sotme ti pret shumë. Shpresoj. Normal. Ke udhëtuar nga Greqia vetëm e vetëm që në këtë 14 shkurt, për gjithë ata që këtë ditë e festojnë, ti jesh në studion e emisionit me zemër të hapur. Me njëherë nga ka prekur historia jote e dashurisë, apo i ke shkruar stafit e emisionit tonë. Dhe si korespondenti shkëlzen Enkoja, si gazetarja Odeta Dume, veçmas njëri tjetrit kanë punuar në mënyrë intensive dhe të rejat më të fundit në lidhje me të dashurën tënde vin pas pak në studion e emisionit me zemër të hapur. Por do doja të dija, Ari, çfarë do t'i thoje në qoftë se dyshimet e tua është që vajza mund t'i ketë bërë diçka vetes. Por dyshimet e tua ndoshta mund t'jenë a e ka emrin e vërtet ashtu vajza? A me të vërtet prindrit e vajzës janë larguar nga jeta, a me të vërtet vajza e përdori atë ndoshta si një shkak për t'u shkëputur nga ty? Më thuaj pak diçka. E kuptoj pak a shumë që një pjesë e emrit dhe emri nuk ishte e vërtet. Nga informacionet paraprake që ke marrë nga ne, apo i kishe këto dyshime? I kisha këto dyshime. Dhe më parë, sa i përket të vërtetave që ajo më ka thënë, jam e sigurt që 90% janë të vërteta. Nuk më ka gënjur 90% të gjërave janë vërteta. Përveç emrit dhe mbi emrit që ndoshta kam pas dyshime që nuk janë të vërteta. Ndoshta emri dhe mbi emri mund të mos jetë ajo që citoi edhe në kronikën e saj gazetarja Odeta Dume. E mendon këtë gjë? E kam menduar edhe më parë. Që prindrit ju larguan nga jeta në momentin kur ju do kurorëzoni dashurinë tuaj në fejes? Në një hap më tutje? Po, kishim vendosur edhe një ditë kemi. Ndodhe e që ndodhe. E ke besuar që prindrit e vajzës, sepse nëse vajza nuk ka treguar të vërtetën për emrin, atëherë nuk ka treguar edhe të vërtetën për historitë familjare? Jo. Sa i përket humbjes së prindërve Silvanës, isha e bindur 100% që ka ndodhur vërtet. Sepse kur flisnim në telefon, ishte vërtet shumë e prekur, çdo minutë që flisnim në telefon, vetë se qanë në telefon. Ari, frika më e madhe që ti ju drejtove studios emisionit me zemër të hapur është që vajza mund t'i ketë bërë diçka vetes, apo jo? Edhe më shumë për këtë u interesove. Prej sa kohë është bren pikërisht ky moment tragjik që vajza mund t'i ketë ndodhur diçka në jetën e saj? 2 vjet e pakta. 2 vjet. 2 vjet ke me brengën, jeton apo nuk jeton? Nuk jeton. Jam interesuar, kam marrë shumë herë edhe nga Greqia, veç për këtë punë, që jam interesuar edhe në gjendjen civile të kombinatit, kur s'kam marrë si përgjigje, kam shkuar dhe në komisariatin e policisë kombinatit, po dhe ti të njëjtën gjë s'kam marrë si lloj përgjigje. Kam shkuar në Vorë, në gjendjen civile të Vorës, ku një punonjës e gjendjes civile të Vorës pak a shumë kanë ndihmuar me disa informacione. E falenderoj gjerësën, të falenderoj. Me pak informacione që more në Vorë, kush ishin informacionet që mbritën të ty? Që nuk s'kishin fare lidhje. Nuk ishin fare lidhje me... Kocidonin disa emra, mbi emra, por që ai person që i dha, nuk pranonte që ishte. Mirë. Atëre, Ari, do mbetemi deri në ndërgjegjen e vajzës, në qoftë se ajo po na ndjek dhe të shikon ty,
kur të rrëfesh historinë e dashurisme të, apo jo. Për ta dëgjuar në panelin e profesionistëve dhe si mund të biesh në gjurmën e vajzës, a jeton apo nuk jeton sepse ti vetëm kaq do nga vajza, është zonja Margarita Kola, avokate. Përshëndetje, mirë se erdhe në studion e emisionit me zemër të hapur. Faleminderit, përshëndetje. Gëzuar Shën Valentinin. Gëzuar Shën Valentinin, kush e feston, kush ndihet i dashuruar. Megjithatë, në karikën ku është ulur djali, e ke provuar ti edhe ti, së bashku me bashortin tonë. Si është të ndjesh në vend të Arit dhe të tregosh momentet e bukura të njohjes, por që në rastin tënd avokate u kurorzua me një martesë të suksesshme? Faktikisht, për te komercializimit, dita e dashuruarve është dita më e bukur e vitit. Të gjithë duam të ndjehemi të dashuruar edhe të dashurojmë të tjerë, pra duhet t'japim edhe të marrim, sepse kjo është pjesa e dashurisë, është njerëzore. Jam ndjerë shumë mirë, me thënë të drejtën, edhe vazhdoj të ndihem mirë vit pas viti, megjithëse dita e Shën Valentinit është përgjithësuar dhe është një ditë e cila nuk ka të bëjë vetëm thjesht me ndjenjën midis dy të rinjve, por është ditë e cila flet për dashurinë njerëzore në përgjithësi, ku një pjesë shumë e rëndësishme dhe pa kushte është dashuria e zemrave. Si ndjehesh avokate përballë Arit, një 27 vjeçar i cili ka dashuruar në moshën më të bukur, 18 vjeçare. Mënyrën se si është njohur me dashurën, ne do ta themi pas pak, a është kjo mënyra e viteve të fundit, e viteve të teknologjisë, për këtë do flasim pas pak, dhe mesazhet që do jepen gjithmonë sipas përvojave tuaja personale dhe profesionale. Por do doja ndaloja, fundi i djalit është një fund i hidhur. Ditën e sotme kam mbrit në këtë studio me një mision. Në qoftë se është gjallë vajza dhe ndodhet diku, vetëm kaq kërkon nga vajza, sepse në momentin e fundit dhe telefonata e fundit ka qenë sepse vajza mund të bënte një veprim shumë egoist ndaj vetes së saj. Pra, kjo ka qenë edhe telefonata e fundit. Në fakt, fakti që kjo thirrje drejtohet nga kjo studio në ditën e Shën Valentinit në fakt është shumë sublime. Djali kërkon nga vajza, jo thjesht me egoizëm ta ketë vajzën për mbushur dashurinë e vet, po kërkon që vajza së pari të jetë gjallë, pra është shumë sublime. Është ajo pjesa më pa kushte e dashurisë. Ta duash tjetrin pa kushte, ta duash thjesht në ekzistencën e vetë, dhe ai po kërkon nëse vajza ekziston apo jo. Edhe ndihem patjetër shumë mirë. Dhe të thosh mira kilometra, siç ka bërë Ari nga Greqia në. Ndihem patjetër shumë mirë. Fjalët nuk janë të mjaftueshme, sepse fjalët mund të përçojnë gjëra të cilat nuk janë kaq të mëdha. Mendoj që nuk ka fjalë. Një shikim në e kam përballë Arin tani edhe një shikim i tij flet shumë më tepër se sa shumë fjalë, por dua t'i them Arit që kjo karrigja ku je ulur në këtë ditë kaq të bukur, uroj që gjitha ditët e tua të jenë si ke kjo karrigja të mbushura me dashuri, dhe kjo dashuri të rrethojë nga të gjitha anët. Ne si qenie njerëzore për të përmbushur në lartësinë tonë më të madhe shpirtërore dhe hyjnore të tonët, duhet të jemi të përmbushur nga dashuria. Asnjë gjë tjetër më shumë njeriu nuk e përmbush se sa dashuria. Çdo gjë tjetër është në funksion të dashurisë. Unë vërtet, siç tha Evisi, më solli kujtime shumë të bukura, kam qenë në këtë karrige, po dua të them që kohët kanë ndryshuar, dhe për shembull kur jam përballë teje kuptoj që sa gjëra të munguara kishte dashuria jonë, që duhet t'i shprenim, por nuk kishim mundësi t'i shprenim. Do donim t'i shprenim ndryshe, por kishim limitet e kohës. Megjithatë, dashuria ngelet e njëjtë. Si e shprehur, si e pa shprehur, ajo është ekzistenca e njerëzimit, është vazhdimësia e tij. Kështu që është shumë bukur të ndjesh i dashuruar, të dashurojnë, edhe pse sot nuk e ke pranë të dashurën e zemrës, ose e kërkon, nuk di çfarë ndodh me atë, përsëri je i plotësuar sepse ke provuar të duash dhe të duan. Në fakt nuk e kuptova gjuhën e trupit të psikologës tonë, Lorela Garuli, pedagoge e psikologjisë. Përshëndetje, mirë se erdhe në studion e emisionit me zemër të hapur. Ku ishe dakord në çpik dhe ku nuk ishe dakord me avokaten. Nuk arrita të kuptoja dhe të merja mesazhet që shpesh herë marr nga ty, Lorel, që në kryet herës kur flasin profesionistët në krahun tënd.
Jo, isha dakord edhe është bukur që dëgjojmë të flitet për dashurinë, edhe në fakt në një pikë isha dakord sepse doja ta thoja që është pa kushte. Domethënë ky rast shpreh fiks atë dashurinë pa kushte që ti kërkon të paktën siç është për kufizimi, ti do që thjesht tjetri të jetë mirë, jo se s'bën ta duash që të marrësh një gjë në këmbim. 14 shkurti, dita Shën Valentinit, një festë komerciale apo jo? Sipas Lorelës. Një arsye më shumë për të festuar apo të dashuruarit mund dashurojnë gjatë gjithë vitit dhe nuk ka nevojë për këtë 14 shkurt? Unë jam dakord më shumë me këtë të dytën. Do të thotë që siç janë pak edhe festat në Shqipëri, domethënë të njëjtin mendim kam edhe për 8 marsin të paktën. Do të thotë që shumë pak nga ne mund ta dinë historinë ose sepse për shembull vetë 8 marsi është histori proteste dhe revolte. Ndërkohë që gratë festojnë sikur janë më të lumturat, gratë shqiptare të paktën. Atëherë 14 shkurti 14 shkurti është një festë e cila mbase mund të urosh dhe të dhurosh thjesht një lule dikujt, nuk e di, po më duket shumë më shumë komerciale për sa i përket festimit, të dalurave jashtë ose dhuratave. Ndërkohë që kam përshtypjen se ndjenjat sa më pak të jenë të ekspozuar dhe të shfaqura për së jashtmi, qoftë këto dhe në rrjetet sociale, aq më të shëndetshme janë marrëdhëniet. Të paktën psikologët dhe studimet këtë thonë. Ari, me ardhje në studion e emisionit me Zemër të Hapur, në që kategori do të afusësh, 14 shkurti, një mesazh i drejt për vajzën që ka dashuruar prej 5 vitesh. Në qoftë se është gjallë dhe është diku, thot. Se frika më e madhe është në qoftë se i ka bërë diçka vetes. Unë besoj se ai këtë ditë ka marrë thjesht shkasme që është dita e dashuruarve, por nuk është absolutisht rasti për të thënë që është komerciale apo jo. Unë e thash që nga fillimi i herës, ky është një nga dhurata e Arit. Këtu ishte edhe synimi i pyetjes time. Është kjo një dhuratë për të dashuron, e cila mund ta ndjekë diku? Është dhuratë shumë e madhe, është surprizë, në radhë të parë është sakrificë, është dashurie e vërtet edhe është ajo që ne quajmë dhe pa kushte. Do të thotë që do vetëm që ajo kërkon ose kërkon që të marrë vesh thjesht a është mirë apo jo. Lidhur me faktin që sa kjo lloj ndjenje apo ky rast i Arit është në përputhje me mënyrën se si është komercializuar apo digitalizuar dashuria dhe ndjenjat. Ja, do flasim pas pak për këtë moment. Megjithatë, avokatja tha pak më përpara në dashuri duhet të japësh dhe duhet marrësh. Megjithatë, ne po dëgjojmë vetëm njërën anë të medaljes, nuk e di se si mund vi kjo histori dashurie në kënd vështrimin e vajzës, sepse ndoshta dhe ajo ka diçka për t'i thënë Arit, i cili është në këtë studio dhe ndoshta ajo e ka përjetuar ndryshe këtë histori dashurie. Po dëgjojmë vetëm një version të historisë dhe këtu duhet jemi shumë kujdesshëm edhe për ata që na ndjekin, por edhe për vetë vajzën. Ndërkohë Ari, jemi bashkë për të folur pikërisht në atë fund gushti, ku datën nuk e mban më të mirë, 23 apo 24 gushti 2008-s. Ku ishe në atë kohë? 23-24 gusht të 2008-s, isha në Greqi. Në të moment isha dhe emigrant i paligjshëm, pa dokumenta. 18 vjeç, vetëm në Greqi? Jo, faktikisht kam familjen, kam motrat, kam vlezrit, e jetoja me ta. Po? Formoj një numër telefoni, jo, shumë, disa numër telefoni. Disa? Po, dërgoja mesazhe zile se çuna të rinjë që ishe. Edhe... Ku i kishe dëgjuar këtë lloj komunikimi, që i bie disa numrave shqiptar? Thjesht një ide. Thjesht një ide jotja? Thjesht një ide. Ishte ai mendimi 18 vjeçarit, po formoj një numër shqiptar dhe po diskutoj. Po. Ndalim pak këtu Ari. Pse formove një numër shqiptar dhe pse kishe nevojë për këtë lloj raporti me një vajzë nga Shqipëria? Pse nuk arrinte një 18 vjeçar në atë kohë, edhe pse emigranti i paligjshëm në Greqi, të formonte atë shoqërinë e vet? Me çfarë merrej Ari në atë moment në Greqi? Thjesht do thash ishte thjesht dëshira ime. Thjesht. Diçka. Ndërsa për punën ishte çfarë mund gjeja, nuk kisha në punë. Sa telefonata bëre? 3. Mos gaboj, isha 3 telefonata. 3. Edhe ke dyta ishte telefonata që i bëra Silvanas, po. Edhe me mos gaboj mbaj mend dhe numrin e telefonit fundit. E ketë fiksuar dhe numrin e telefonit? Po. Dhe kam dhe disa mesazhe që kam mbetur akoma dhe kej numri telefonit Greqisë. Telefonove çfarë tu përgjigj nga ana tjetër e telefonit? Faktikisht e kam marrë në telefon, nuk më shpërgjigjur normalisht që ishte kundra sa që kërkoja unë.
Ta kam vazhduar me mesazhe. Si ishte komunikimi, si ishte alo? Nuk më shkëthyr përgjigje fare. Nuk të shkëthyr përgjigje fare? Kush je më ka thënë dhe më kam bëllë telefonin. Po, pse insistove ke ky numër? Duke qenë se kishe bërë disa telefonat. Dëgjova zëri. Vetëm nga zëri? Vetëm nga zëri. Vazhdova shkruaja mesazhe. Duke e pyetur për shumë gjëra, s'më tregonte. Ka ardhur një moment që më tha, mos telefonon gjë nga Italia, tha. Po. Thash jo, jam nga Greqia. Tha, për çfarë arsye ke marrë telefon? Ke kërkon këtë do. I shpjegova pse në çdo gjë që bëja, domethënë, jam person që i tregoj drejt gjërat e mia. Tregova të gjitha dhenat e mia, duke pyetur edhe të sa vjeçë je, fal. Më përgjigj që ishte 17 vjeçë, unë isha 18, e pyeta dhe për në qoftë se kishte ndonjë lidhje, më tha jo. Ishte momenti si gjithçka atëherë pasaj që bashkë me ato provokimet. Sa zgjati ky shkëmbimi telefonik i juaj? 2 ditë. 2 ditë. Pastaj thjesht me mesazhe. Pastaj ka pranuar që të kishim thjesht një lidhje, të lim kohës. Lidhje, kur thua lidhje, lidhje në distancë, telefonike, lidhje telefonike. Po, një lidhje telefonike. Tjerë të limim kohës. Kur të tha moshën vajza 17 vjeç, çfarë the në ato momente, se ti një 18 vjeçar, ajo nën mosh? Ishim normale. Këtu në këtë pikë nuk e mendova shumë. Arrite të shkëmbenit ndoshta dhe adresat e rrjeteve sociale? Në fakt jo, sepse s'kishte Silvana, nuk ishte Facebook, asnjë lloj rrjeti social, përveç numrit të telefonit. Përveç numrit të saj të telefonit. Dhe mbas 3 ditësh që kem pas një lidhje, më thënë nëse lidhjen tonë e vazhdojmë seriozisht, duhet të tregoj patjetër prindërve. Nuk e di, më tha nëse ti dëshiron. Ishte një insistim nga ana jote apo e vajzës? Jo, nga vajza. Po? Dhe i kam thënë që po, mund t'i tregosh. I ka treguar prindërve. Ari, kush ishin informacionet që të dha për veten e saj? Që ishte jetonte në kombinat, që ishte 18 vjeçë, tregovi familjarë të vet, ishte ardhur nga një fshat të Tiranës, që ndoshta nuk më mbaj mend që të më ketë thënë fshatin. Po. Këtë. Kaq. Që shkonte në shkollë, që kishte motra vëllezër? Shkollën e kishte ndërprerë në vitin e 2, gjimnaz. Arsye? Arsyeja, jemi sigurt, nuk e mbaj mend dhe mirë. Nuk e mban mend mirë. Po, që kishte lënë për shkak një probleme të saj. Në vitin e 2 në gjimnaz? Po. Apo jo? Kishte ndërprerë shkollën, ndërkohë që ti mori informacionet e para. Thej që arritet ta provokoje vajzën siç bëjnë djemt zakonisht, për këto provokime, por edhe për shumë detaje, se shikoj që keme shumë emocione dhe rrëfimin drejt për drejt, edhe kamera në bëjmë punën e tyre, unë do të ndihmoj, sepse gjithçka që na ke detajuar dhe na e ke shkruar, do të ndihmoj dhe unë pas hapi që ta tregojmë së bashku atë moment 5 vjeçar të kësaj lidhje që ke pasur me një vajzë që quhet Silvana. Dhe nëse Silvana po na ndjek në transmetim të drejt për drejt në televizionin News 24, i shikon Arin që ka ardhur nga Greqia, le të telefonoj dhe t'i thot diçka ditën e sotme në emër të dashurisë që kanë pasur prej 5 vitesh. Kush është arsyeja e largimit dhe nëse Silvana ka ngritur jetën e saj sepse tashmë ajo është 26 vjeçe, të thotë që un kam jetën time dhe të dy shokët e mëparshëm të mbeten të tillë. Ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi pas pak bashkë. Miqtë mi, jemi rikthyer në transmetim të drejt për drejt me Arin, i cili ka udhëtuar nga Greqia, drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur për treguar historinë e tij të lidhjes së dashurisë, një dashuri platonike, por intensive 5 vjeçare me vajzën në fjalë. Dyshimet e Arit që nëse vajza ka dhënë identitetin e saj të vërtet, janë dyshime të cilat po zbardhen hap pas hapi edhe nga stafi i emisionit me zemër të hapur në këto momente dhe sipas të dhënave të stafit, ne do t'i referojmë vetëm pas pak ku jemi me hetimin dhe investigimin e kësaj çështje që të bijem në gjurmët e vajzës, sepse shqetësimi më i madh i këtij 27 vjeçari është që telefonata e fundit me të dashurën është pikërisht që e dashura mund të ndërmerte një veprim ndaj vetes së saj.
dhe ekzistenca e saj në këtë jetë është pikërisht apeli që drejt për drejt 27 vjeçari ka për familjarët, për gjithë që e njohin këtë vajzë, por edhe Arin që po tregon historinë e tij të dashurisë. Në qoftë se vajza është diku, ka probleme apo ndoshta ka krijuar jetën e saj, mund të telefonojë her pas here, regjia na ndihmon edhe me numrin e telefonit, por ndërkohë ju mund të jepni mendimet, opinionet edhe në faqen tonë të Facebookut, emisioni me zemër të hapur, dhe në kohë reale ja përcjellim Arit gjitha informacionet që do mbrin edhe në adresën tonë të Facebookut. Ari, jemi në momentin kur më në fund vendose të lidheshe me vajzën, dhe vajza vuri një kusht, që në qoftë se do të vazhdoni këtë lidhje, duhet njiheni me familjarët e saj. Çfarë ndodhi? Unë pranova, edhe i thashe po. I tregoj familjes vetë, dhe babaj vetë nuk pranoj. Në fillim, babaj nuk pranoj. Silvanës nuk pranoj që ajo të kështë... Kush ta komunikoj këtë, zotria, në fjalë? Vetë babaj. Vetë Silvana, po. Vetë Silvana. Arsyeja mos pranimit? Sepse unë vi nga i fshat, i qytetit Gramshit. Ju jeni nga një fshat i Gramshit? Po, Po ju pak më përpara thatë që edhe vajza ishte nga një fshat i Tiranës? Po. Jetonte kishte lindur, jetonte në Tiranë. Po. Me dhenat që di, që më ka thënë. Edhe kjo ishte arsyeja cili babaj nuk pranoj. Që ajo të lidhesh me mua. Kalojnë disa kohë, pasi lidhja jo nuk bësh akoma me e fort, me sinqert. Mi kërkoj Silvanës që të bëshim i takim. Dhe më thot, edhe këte në qofse do të takohemi pa djeni familjes, nuk mund të bëj dot. Vendosëm një ditë takimi, si shtash. Ti do vije nga Greqia? Ishte i po. Jetoja në Greqi, vendosëm, erdha në Tiranë, ka qenë gabimi me i madh. Cili Silvana morin telefon dhe më tha që ishte nata e vitit të ri, 2011 mos gaboj. E ka thënë që ne dhe festojnë familjarisht, pas orës 12 dhe të marrën telefon dhe të takohen. Isha me shokët në vëllezërit, me mi, në Tiranë, duke festuar. Në moment që shikoj telefonin, kishte rënë 27 herë telefonit, kur e marë, ishte telefonin edhe ti se kishe dëgjuar? Apo ishte fikur? Se kishe dëgjuar. Nuk e kishe dëgjuar, pra ishe duke festuar, me shoqërinë, me vëllezërit? Nuk e kishe dëgjuar. Dhe nuk ishe dëgjuar telefonatën e shumë pritur tëndën? Po, nga Silvana. 27 herë? Po. Ishte gabimi me madh që... Pse ka që pa vëmendshëm, Ari? Kur e prisi atë telefonatë shumë pritur, çfarë ndodhi? Se disa rritë, ta kuptoj asnjëherë këtë gjë. Pastaj kam bajt 4 ditë telefonit të fikur. E more, telefonove në ato momente kur pethiri? Po, ishte telefoni i fikur. Qëtë ditë e kam bajt 4 ditë rresht telefoni i fikur. Jam larguar për në Greqi. Pa e takuar? Po, pa takuar. Pasi edhe ke puna nuk më japin shumë leje. E shumë të 3 ditë. E s'kisha kohë. Si ishte kontakti më pas? Bas këti incidenti dhe këti faj që po e merë përsi për dhe sot? Ditët të para, pak e vështirë. Pastaj që çdo gjë u qetësua, vazhdojmë përsëri jetën normale. Fliste me prindërit e mi, me motrat e mia, me vëllezërit e mi. Tamam si një person i familjes, sikur kishte jetuar me familjen tim. Arrita fillova të flisja dhe unë me motrën e saj, një me të voglën, me mamën e Silvanës, por asnjëherë s'po ta fol me babajnë e Silvanës. Ndalojmë pak, Ari, kur Silvana të kalonte her pas here, zëra që paraqiteshin tek ty si nëna, kushurira apo njerëz të familjes. Si prezantoheshin këta persona tek ty? Më flit pak për nënën e Silvanës, sepse mund të jetë edhe e ndjerë, se nuk dim në shpjesë të historisë Silvana ka treguar të vërtetën, ose në qoftë se quhet Silvana. Vajza pra, me cilën ti telefonoja dhe që quhej Silvana, të paktën shut pati thonë, si ta kaloj nënën e saj në telefon, çfarë foli ti me këtë zonjë? Që mund të ishte gjithkush, ë? Disa herë po. Mund të ishte gjithkush, mund të mos ishte edhe nëna. Normale. Se kam patur kur këtë perceptim nuk e ke pasur? E dije që po flisje me nënën e Silvanës. Po, çfarë të tha zonja në fjalë? Nuk folëm
gjatë, me aq se folëm, Për çfarë të pyeti? se si isha, si kaloja, me lidhjen tonë me Silvanën, se sa seriozisht e kishim, sa seriozisht me lidhjen tonë. Pas gjenë tepër, nuk kishte Mirë, ishin pyetje normale që mund të bëjë një nën për vajzën, apo jo? Ndërkohë, përgjigjja jote kush ishte? Sa seriozisht e kishe? Se serioziteti është në takime që e latë dhe nuk e hape telefonin, në? Po. Ka kjo ka ndodhur mbas disa muesh, kur kam folë me mamën e Silvanës. Ari, për ta kuptuar këtë dashurin tuaj që asnjëherë nuk u finalizua si një edhe dashuri fizike, sepse ju nuk jeni takuar asnjëherë me njëri tjetrin. Kushdo mund të vinë në televizionin News 24 sot, trokasit dhe thotë që unë jam Silvana. Kuptoj. Atëherë si do të arrish ta njohësh këtë vajzë ti? Kemi disa paragjykime, disa kujtime, disa kujtime. si Zerit, për fytyrime që mi tregonte Silvana vetë. Pra, për fytyrime një, ti paret që të ka treguar vetë ajo, po mund këtë thonë edhe të kundërtën, në qoftë se emri nuk ta ka thonë të vërtet. Ndoshta. Apo jo? Ndoshta. Por zëri thua ti asnjëherë nuk gabon. Asnjëherë. Mirë. Arrim në momentin se si ka qenë kjo dashuria juaj intensive, se unë të pyeta, ka qenë një dashuri intensive, më the po. Si mund tjetë kjo dashuri në distancë, vetëm nga telefoni, 5 vjet, sa herë në ditë telefonoheshit, çfarë i thonit njëri tjetrit, atë ndajmë pak, çliron nga emocionet. Ndajmë pak këto momentet e bukura, përpara se të arrim te ato të dhimbshme. Po, atëherë vërtet ka qenë një histori që besoj ta ketë bërë Askush. pa dikush tjetër. Edhe unë për këtë histori kam marrë shumë komente, negative, pozitive. Nga kush i merje këto komente? Nga shoqëria, nga miq, cilët gjithmonë më thoshin që të mashtron, të gënjej kur asnjëherë. Po pse të dha kaq shumë besim kjo vajzë ty? Vetë tipi se si mos jarosh, se si më tregonte Çfarë tregonte pra? Mund të ndajmë ndonjë detaj, çfarë tregonte për veten e saj? Si ishte 24 orësh i vajzës që ti doje? Çfarë bënte ajo nga mëngjesi deri në darkë? Nuk rrinte asnjëherë pa shkruajt mesazhe, pa më dërguar mesazhe, pa më marrë në telefon, pa më pyetur se ku isha, se si isha. Asnjëherë. Ti tregoje gjithmonë të vërtetën ku ishe dhe çfarë po bëje? Çdo gjë kam treguar të vërtetën. Keni pasur ndonjëherë edhe përplasje, idesh, mendimesh? Normal që po. Çfarë nuk i pëlqente dhe çfarë nuk të pëlqente ty tek ajo? Por dha asaj tek ty. Unë s'parash e paragjykoja shumë, se me aq sa më tregonte nuk ishin gjëra që mua të më vinin dyshim apo ti flisja për keq. Pra, nuk ishe shumë xhelozi, nuk të jepte arsye që ti të xhelozohesha. Më tepër xhelozoja ajo për ty? Normal që po. Në ç'më moment xhelozoj dhe çfarë të thoshte? Më shumë kur ndodhesha në Shqipëri, gjithmonë më telefononte, më shkronte mesazhe ku je, me kë je. Thjesht kur dilja ndonjëherë me shoqërinë, më pyeste me kë je. Me kë je, përse ke dalë, për shembull, me shoqet. Thjesht. Mirë, sa herë që vjen në Shqipëri, pse nuk arritet ta takoje asnjëherë Silvanën? Përveç rastit dhe që ti përmende. Sepse asnjëherë nuk doja. Vitri 2011. Po, asnjëherë nuk doja që ta detyroja Silvanën. Po pse çfarë të thoshte? Kush ishin arsyet që ajo fizikisht nuk kishte një kuriozitet për të parë se kush je, çfarë bën? Në parë Silvana kishte kundra babajn që nuk e lejonte, me asnjë kusht që ajo të lidhesh me mua. Ka që të pamundur e kishte një vajzë që jeton në Tiranë, të shkëputej qofte edhe një moment pa vëmendjen e babait të saj? Me ato që dim, besoj që ato që më ka thënë, këto janë. Pra qëndronte e mbyllur, ju mendon se ishte gjithmonë në mbikëqyrje? Po. Të fortë dhe të rrept? Ishte e detyruar që thoshte, dhe babai Silvanës nuk e dinte. Mbasi i ka thënë që nuk e pranojmë lidhjen, që ti të lidhesh me të. Mbas asaj kohe, babai Silvanës nuk e dinte që ne vazhdojmë lidhjen. Ju vazhdoni të lidhjen tuaj, nëse mund të quhet lidhja. Ndërsa nëna e Silvanës e dinte. Nëse ishte edhe nëna, nëse mund të quhet lidhje e juaja, sepse e shpjegojnë dy specialistët tona pak më vonë, dhe nëse se ke folur me të vërtet me nënën e Silvanës. Çfarë ndodhi kohët e fundit? Sepse vajza pse një tronditje? Çdo gjë po shkon
Mirë. Po shkonte mirë, po? Ne vëmë një ditë takimi, isha në Greqi. Po pse mbas 5 vitesh kjo ditë takimi lind pyetja? Sepse kam bërë, kishim thënë shpesh herë çdo herë afërsisht kur shkonte data e takimit, çdo gjë anullosh. Disa herë nga ana ime dhe disa herë nga Silvana. Ka qenë dhe disa herë nga problemet e mia. Kush kanë qenë pra arsyetari që ju gjithmonë kur vinte ai data takimit, ja një herë viti i ri 2011 ishte pikërisht që po festoje, telefonin e kishte në xhep dhe nuk dëgjohej thirrjet e Silvanës. Kishte një, ndërsa nga ana ime ka qenë disa herë që isha emigrant i paligjshëm në Greqi. Dhe nuk vije dot data që caktonte. Po, më duhej shumë kohë e lija për një herë ka policia greke, cila kom edhe 2 javë brenda në atë kohë. Ishte një pjesë. Çështja ka qenë gjithmonë dokumentacioni jot, mos sa kuptoj, ë? Por kur arritet të nga ana jote, po nga ana vajzës, pse nuk finalizohesh? Është 2 herë kanë qenë që është e treta herë e fundit, që ishte edhe e fundit. Një që së dëgjova telefonin, herë radha e dytë ka qenë e thjesht, diçka nuk mund dalë dot, për arsye se prindrit babai i saj, më saktë nuk pranonte lidhjen, edhe s'kishte zgjente dot motiv se si mund dilë. E dyta. Dhe e treta ka qenë e fundit. Çfarë ndodhi me jetën e Silvanës? Që ty të ka bërë kaq shumë me rang sa që ti nuk e din nëse me të vërtet vajza me cilën ti ke telefonuar dhe kjo lidhje e çuditshme juaja 5 vite intensive nëpërmjet telefonit ti në Greqi dhe vajza në Shqipëri është në këtë jetë apo jo? Çfarë të bën të dyshosh? Çfarë ka ndodhur me Silvanën? Silvanë kishte marrëdhëniet shumë të mira. Po. Çdo gjë vazhdonte mirë. Kur një ditë që kishim caktuar ditën e takimit, para 2 javësh që ne të takoshim, më merr në telefon në orën 10 të darkës, e përlotë dhe më thot, Ari thot, babi im ka bërë aksident. Pas 2 orësh, më thot që është në gjendje të rëndë. Së më merë me në telefon, kalojnë 2-3 ditë se ngrenë telefonin. Mos gaboj, babaj se ka ndejt një vit në gjendje kome, gjendje të rëndë, shëndetësore. Silvana po të thënë që në qoftë se babaj im largohet nga jeta, mos me kërko me. Vazhdojnë, kalojnë ditët, kalojnë kohë. Pas një lloj informacioni, kemë pas disa muaj shkputje, mbasi ka ndodhur aksidenti babait Silvanës, se në atë moment ka qenë dhjetor i 2013 kur është ndarë nga jeta babait Silvanës. Në datë 15 dhjetor të 2013 është ndarë nga jeta dhe babi im ka qelluar një kohë fare shkurtër që Pra viti 2013 ka qenë dhe fundi 2013-ës ka qenë më saktë si për Silvanën ashtu edhe për ty, një moment ku njerëzit tuaj më dashur largohen nga jeta. Paktën sipas informacioneve që ti ke, si mbas vetë Silvanës, largohet babai i saj fillimisht dhe më pas babai yt. Çfarë ndodh më pas? Më pa të thënë dhe më parë, kur që anullonte ditën e takimit, që më thoshte Ari, babin e du më shumë se çdo gjë në këtë botë. Dhe kur nuk mund t'ja kthej fjalën. Një urdhër që do më japin të ta kërkoj patjetër. Kalojmë mbas një 9 muajsh, Silvana si ndahet nga jeta dhe nëna, me aq sa djem tash. Informacionin për largimin e nënës nga jeta kush ta ka dhënë? Vetë Silvana? Vetë Silvana. Nga momenti i vdekjes së babait fundi i 2013-ës deri në 2014-ën? Kalojnë disa muaj. Shtatori 2014-ës? Ka qenë shtator, në nëntor i ka vdekur nëna Silvanës. Nga shtatori ka qenë fillum flismi përsëri, bised. Pra u rivendosën në marrëdhëniet mbas 9 muajsh. Po, përsëri ishte shumë në gjendje shumë të rëndë, Silvana. Në nëntor, kur i ndahet nga jeta dhe nëna, atëherë se kam dëgjuar, ka qenë telefonata e fundit që kam folur me Silvanën që më ka thënë Ari. Nëntor 2014. Po. Është telefonata e fundit që ke bërë me Silvana. Silvana. Çfarë rezultoi në telefonatën e fundit që ty të ka tronditur dhe
që vjen në këtë studio me një mision, në qoftë se është gjallë diku Silvana, ose familjarët e saj të ndjekin, mund të japin lajmin se çfarë ndodh me jetën e vajzës. Silvana nuk e kërkoj shumë gjëra, vetëm diçka. Qoftë se ajo sot jeton, duhet thjesht marrë një telefonat, bëjnë një telefonat, dhe më thënë që çfarë do lloj gjaje që dhe gabim të këtë tanë, çdo gjë, mi të tregoj të sinqert, dhe të më thënë, nuk dua si gjë. Pse pret këtë telefonat? Çfarë do të përbëj tek ky Ari? Kjo telefonat. Thjesht dua të di a jeton. A jeton. Se çfarë ndodhi në telefonatën e fundit? A jeton? Sepse Silvana telefonatën e fundit më ka thënë që unë nuk ekzistoj më. Ari, me të që çka më ka ndodhur mua, unë nuk du jetën time më. Mirë, kjo është normale për një vajzë në moshën e saj që po kalonte humbjen e prindërve njëri pas tjetrit. Është normale. Çfarë të trëm ty më tepër? Telefoni... Paka shumë, e njifja e dje karakterin. E një? Arritje ta një? Afërsisht. Pra që diçka mund t'i bënte vetës së saj. Po. Si të zhdukur gjendja emocionale në kohët e fundit, në muajt e fundit e Silvanës, nga momenti i aksidentit babait deri te vdekja e nënës? Gjendje komplet ekstreme, si ta themi. Ekstreme. Po. Arrite ta kuptoje pse ishte ky ndryshim 360 gradë te kjo vajzë, të cilën ti e dashurove dhe më pas ndryshoi kaq shumë, kaq fort? Jela është besimi tim ke ajo, këtë gjë dhe nuk më krijoi asnjë gjë të keqe në shpirt. Po, përveç edhe gjërave të bukura, asnjë gjë të keqe në shpirt nuk jepte komunikimi dhe kjo lidhje që ti ke pasur me Silvanën, që është pak e çuditshme në lidhje. Megjithatë ti ke pasur komentet si pozitive dhe negative nga ana e familjarëve dhe shoqërisë tënde kundra kësaj lidhje, por një lidhje platonike e këtyre kohëve nuk isha dëgjuar më parë një histori të tillë. Gjithsesi, ti the që Silvanën e ke njohur me familjarët e tu. Her pas here të gjithë familjarët e tu flisnin me Silvanën. Ajo i njinte pothuajse të gjithë. Gjithë. Edhe shoqërinë tënde? Jo. Jo, me shoqërinë jo. Ndërsa ti nga familjarët e Silvanës njeh vetëm nënën dhe motrën. Dhe motrën. Po. Kishte dy vëllezër të cilët punonin në Itali, punonin me dokumenta në Itali. Mendon se Silvana mund të jetë bashkuar vëllezërve? Po. Mundet, edhe kjo që mund të jetë tek vëllezërit. Kaq. Megjithatë, çfarë të shtyu të bësh ato kërkimet që the që në minutën e parë të këtij emisioni? Sinqeriteti. Kur fillove dhe dyshove që diçka nuk shkonte në këtë histori? Faktikisht që në fillim disa gjëra, sepse një fjalë e Silvanës më ka godit, që në fillim kam menduar që ta kaloja pak sikur se kuptova. Sikur se kuptove. Kush ishte kjo fjalë? Le t'ja kujtojmë Silvanës. Duke bërë bisedën tonë, më ka thënë që ku do që të shkosh, unë do të gjej. Dhe më thoshte nuk më ke për të gjetë. Thoshte atëherë më ke gënjur. Dhe u betosh që thoshte nuk të kam gënjur dhe nuk të gënjej, por nuk më gjen. Nuk më gjen dot. Të dha ndonjëherë arsye pse nuk do ta gjeje dot? Jo. Këtu më ka godit shumë kjo gjë. Kjo të ka goditur. Atëherë kam mbajt, kam ngel si peng, por po, deri ku ke shkuar me kërkimet e tua? Atëherë kam shkuar në qendrën civile të kombinatit, sa po kam pyetur s'ka marrë asnjë lloj informacioni, s'm janë përgjigjur fare. Nuk të kanë dhënë apo? S'jam përgjigjur fare. Nuk janë përgjigjur fare, po. Duhet të kesh një kartën e identitetit ose pasaportën e personit. Gjë që ishte pamundur, po. Që ose e baja, sikur ta kisha. Në komisariat çfarë të thanë? Në komisariat, me lagjen që më thanë, ka pasën Silvana, me tha një roje shërbimit që ishte në komisariatën e policisë kombinat, që nuk ekziston kjo lagje, me sa di unë dhe unë polici ardhur janë ta, nuk ekziston në kombinat. Ndërsa kam shkon në Vorë, hyrë në sistemin. Po në Vorë pse? Në Vorë... Çfarë e lidhte Silvanën me Vorën? Silvana jetonte mbas humbjes të prindërve. Po? Do të thënë të babait të parin, pa të thënë që jetonte në Vorë ke xhaxhai vet. Po. Edhe po të folur disa herë me gocën e xhajës Silvanës. A, ke biseduar edhe me kushuriren e Silvanës? Po, ndërkohë? Po të dyshoj që Silvana ndoshta ishte atje. Nësa gocë e xhajës Silvanës ka qenë një, si ta them, një pjesë që na ka larguar akoma më tepër. Pra, vajza e xhajës Silvanës është një pjesë që të ka larguar më tepër, për çfarë arsye? Se
dhe gjërat nuk shkonin mirë midis Silvanës dhe gocës gjajës vetë. Këtë mu më shpresh thjesht mirë, respektme, por një ditën e fundit që ajo ka mbyllë telefonin, numrin e telefonit Silvanës, ajo e ka mbyllë të fundit. Dhe s'doja ta thoja që ka thënë. Është në dëshirën tënde, ndaç tuaje, ndaç jo. Është në dëshirën e gjithë kujt kush vjen në këtë studio, tregoj atë që ka marrë përsi për ta thotë në transmetim live. Megjithatë, ti vajte në vorë, Ari, sepse je shumë i emocionuar, thash, edhe kamerat bëjnë punë vet, por edhe kjo histori është pak sa e çuditshme dhe e di që do kesh opinionin ndoshta shumicën kundër, megjithatë ti e ke marrë këtë veprim për shkak të dashurisë madhe që ke ndaj kësaj vajze. Edhe misionit që ke ardhur, nëse ekziston në këtë jetë Silvana apo i ka bërë diçka vetes së saj. Unë shpresoj që jo. Megjithatë, ju shkuat në Vorë. Çfarë informacionesh morët nga Vora? Që ekziston me mbiemrin e gocës gjajës Silvanës gjithmonë, atje në fillim shkova të kërkoja nëse ishte vërtet emri që më tha që rrinte këtë gjaj vetë, po ekzistonte. Ekzistonte. Dhe jetonte në Itali, kjo vajza, ndërsa... Mbesa e këtij personit jetonte në Itali? Në Itali. Por personi gjajë jetonte në Vorë, apo jo? Po. Vajza, gocë gjajës Silvanës, që jetonte në Vorë, jetonte në Itali. Vajza e gjajët, po. Punojse e gjendjes civile të Vorës, më shprehte që e kam dhe mikesh. E ka dhe mikesh. Diçka për Silvana? Një informacion, të paktën a jetonte? Asë dhe i gjë. Asë një lloj informacioni? Më tha do të marrë për çdo gjë, punojse e gjendjes civile të Vorës, më tha çdo gjë do të telefonoj, do të shkoj për çdo gjë, unë do i interesoja. Kur ka qenë ky kontakt me punonjësin në gjendje civile në Vorë? Një muaj. Një muaj, përpara vetëm një muaj. Kam shkuar nga Greqi dhe më dërgonte mesazh që kjo vajza nuk është ajo që kërkon ti. Nuk është gocë gjajës Silvanës. Nuk është. Thotë që nuk është ajo. Dhe këtu janë dyshimet e tua se diçka po luhet, apo jo? Dhe këtu dyshova shumë, sepse në të fshat, që me ka thënë ajo, në të mbiemër nuk kishte shumë, kam pyet dhe njëherë përpara, ka shkuar burri motrës time me gjithë motrën, janë interesuar dhe ti ishin disa pak familje me të mbiemër, por që nuk ekziston të asnjë emër. Ndërsa kësaj radhe që shkova radhe në 2 vetë, ekziston dhe një emër me këtë mbiemër që unë kërkoja. Pra, ti ke rënë në gjurmët e familjarëve të Silvanës, të cilët janë nga Vora, apo jo? Edhe punonjësja e gjendjes civile në Vorë përpara një muaji ka premtuar që do t'japi informacione. Shumë mirë. Atëherë edhe ne në minutat në vazhdim do mundohemi që nëpërmjet gazetarëve që ndodhen të dy në regjistri Odeta Dume si Shkëlzen Enkoja të marrin informacionet e duhura pra në gjendje civile të bashkisë në Bashkinë e Vorës, nëse ekziston një vajzë me emër të tillë, sepse pas pak do japim dhe informacionet e grumbulluara nga gazetarja Odeta Dume në këtë muaj intensiv të investigimit të saj në lidhje me vajzën që kërkon Ari dhe që ka pasur një lidhje 5 vjeçare. Ndërkohë kam pritur një telefonate drejt për drejt në studion e emisionit me Zemer të Hapur. Alo, përshëndetje. Është larguar telefonata, donte të jepte mendim dhe opinion, pikërisht dikush për ta mbështetur Arin. Ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi përsëri së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit me Zemer të Hapur. Mendimet shumëta kanë mbritur në faqen tonë të Facebookut, megjithatë, përpara se të ndaj dhe opinionin e gjithë atyre që po na ndjekin drejt për së drejti dhe që kanë mundësi qoftë nëpërmjet telefonatave, qoftë edhe në faqen tonë të Facebookut, kush është dyshimi më i madh i joti në këto momente në lidhje me vajzën? Që një pjesë gjërave të ka thënë gënjeshtrave. Mi ka thënë të gënjeshtra. Mund të ketë qenë e martuar, është një nga pyetjet që vijnë nga teleshikuesit? Jo. Jo. Për këtë je shumë i sigurt? Besoj se po. Në fakt, stafi, por mbi të gjitha edhe avokatja, një nga pyetjet që të bërë gjatë hapësirave tona publicitare dhe që unë nuk dua të marr atributin e askujt, është nëse vajzat ka kërkuar shuma monetare? Asnjëherë. Asnjëherë. S'ka ekzistuar asnjëherë midis nesh. Me lezun kam qenë vetë person që kam kërkuar t'i dërgoja. Po? Dhe asnjëherë s'ka pranuar.
Asnjëherë nuk ka pranuar. Asnjëherë nuk ka pranuar. Kjo ishte një pjesë që më bënte, kisha akoma besim ndaj asaj, më shumë besim ndaj asaj. Mirë, këto ishin mendimet paka shumë të atyre që po na ndjekin dhe që kanë mundësi të na shkruajnë në faqen tonë të Facebookut dhe që çuditërisht mund të pyetin se ç'pun ka një avokat ditën e sotme drejt për së drejti në këtë studio. Se shumë sugjerime vijnë dhe nga ata që ndoshta merren vetë me thashë theme, sepse të paktën në studion e emisionit në zemër të hapur ne kemi histori reale. Një ndër të ftuarët pikërisht në 14 shkurt keni qenë ju dhe keni treguar versionin tuaj të dashurisë, siç po e tregon pikërisht edhe djali, apo jo. Dhe sugjeron her pas here me këtë adres falso shpeshherë të ftuarit që vinë në studio në emisionet me zemër të hapur t'i drejtohen ligjit. Por kur këta njerëz ligje nuk i dëgjon, paktën është media që i hap dyert dhe ballafaqon palët. Ne kemi pritur deri në momentin e fundit, paktën sipas të dhënave të gazetarit, korrespondentit Shkëlzen Enkoja, që ka pasur komunikime me familjar, por edhe me vetë vajzën deri për para disa ditësh dhe ky informacion mund ta mbri pas pak në studion e emisionit me zemër të hapur, që gazetari Odeta Dume dhe Shkëlzen Enkoja kanë punuar vazhdimisht për këtë ngjarje. Do t'i grumbulloj të gjitha këto fakte dhe prova për t'ia sugjeruar pikërisht Arit, por në një rast të tillë, deri ku mund të shkojë informacioni një individi, duke qenë se ligji përjashtohet, paktën ligjërisht djali nuk mund ta ndjekë dot këtë histori dashurie, në ekziston në jetë kjo vajzë apo jo. Ku dyshimet janë që edhe identiteti nuk është i saktë. Nëse është një dashuri e vërtet dhe kjo vajza ekziston, e marrim të mirë që është një histori shumë e bukur dashurie. Domethënë një histori e tipit unikal, që ju keni vazhduar në mënyrë platonike, keni dashur njëri tjetrin, në qoftë se kjo vajzë ekziston. Nuk di të them sepse nuk mund të ndaj dot as ligji, as logjika, as ndjenja, nëse kjo vajza ekziston apo jo, këtë nuk mund ta them. Mund të kem dyshime, por nuk mund ta them dot për faktin. Por di të them këtë, që nëse kjo vajza ka ekzistuar andej mbrapa receptorit telefonit dhe ka qenë vajza e vërtet, me gjitha këto që ka thënë, ti je i bekuar në kuptimin që ke provuar një dashuri të tillë. Për sa i përket pasaj faktit, si mundet të identifikohet nëse vajza deri në sa thellë mund të shkosh në gjetjen e informacionit për vajzën, unë mund të thosha që rruga e parë që do të sugjeroja është nëse ti ruan numrin e telefonit të vajzës e ke akoma, ai numër që ti ke komunikuar, nuk është e pamundur sepse mund të gjendet nëpërmjet operatorëve telefonik, nëse ka pas me Vodafone, AMC e tjera, sepse procedura standarde ka qenë që për marrjen e një numri telefoni qoftë edhe në rrugë, gjithmonë të merreshin të dhënat e kartës së identitetit, emri, mbiemri e tjerë. Kështu që kjo do të ishte një mënyrë që mua më shkon në mendje dhe mjaft e thjeshtë dhe komode, ndoshta për ta identifikuar vajzën. Nëse vajza nuk ka ekzistuar, ka qenë një mashtrim, ose nuk e di, ka qenë një sjellje e një njeriu me deformime në personalitet, atëherë mund të them që është një lloj abuzimi që bëhet me atë ndjenjën që unë e shpreh aq bukur në fillim edhe thash që është ndjenja më e bukur pa kushte, e cila na jepet dhe siç kemi dëshirë të na duan, kemi dëshirë dhe të duam, atëherë është një abuzim me ndjenjën më të bukur njerëzore dhe do më vinte keq sepse do të ndodhesha në kushtet e gjykimit pasaj të një rasti ekstrem të asaj rastit që thash që do ishte një gjë shumë e bukur. Do doja me shpirt që mos ishte ky mesazhi sot në këtë ditë, do doja vërtet që kjo vajza të ekzistonte, dhe nëse do të ekzistonte të thash, do të ishte një dashuri e bekuar dhe do të ishte një mbyllje shumë e bukur e këtij emisioni, por nëse nuk ka ekzistuar dhe ka qenë një personaliteti deformuar i cili është sjell në këtë mënyrë, do doja të përcilla një mesazh nga kjo ditë dhe me rastin dhe me privilegjin që kam pasur të jem në këtë studio këtë ditë, që nuk di se ku mund shkoj qenia njerëzore për të abuzuar me një ndjenjë kaq të bukur, e cila na është dhënë ne njerëzve dhe duhet ta mbajmë si një gjë shumë të çmuar. Nëse ka njerëz të tillë të cilët abuzojnë me këtë lloj ndjenje, ndoshta edhe mesazhi që unë do t'i çoj
nuk do meritohet, ose nuk do arrin ta përtypin, ta gëlltisin si mesazh. Kështu që unë me dëshirë do të prisja... Nga teleshikuesve mendohet se mund të ketë qenë një grua e martuar, paktën kështu pretendojnë teleshikuesit, por që vetë Ari këto janë hamendësime që nuk do doja të bia... Gënjeshtra më e madhe është tek identiteti se sa tek gjërat e tjera. Unë nuk do doja të shkoja me këto hamendësime, sepse do të angarkoja edhe më shumë veten time emocionalisht, po edhe atmosferën në këtë studio, por nuk është e pamundur për ta verifikuar identitetin. Jo, atëherë ndalim ne tek informacionet që kemi mbledhur. Gazetarja Odeta Dume me përgjegjësinë e saj të plotë flet që në gjendjen civile të paktën të gjithë qarkut Tiranës nuk ekziston një emër dhe një mbeemër i tillë. Paktën kjo është një informacion e marrë në rrugë zyrtare. Pra, gazetarët në rrugë zyrtare... Që jep pikërisht Ari nuk ekziston me këto të dhëna. Atëherë kjo është një emër datëlindje, gjithçka që na është ofruar nuk ekziston. Kjo është një lloj arsyetimi, domethënë, ose një dyshim i arsyeshëm që na bëhet, ose ta themi në terminologji ligjore, që na bën të mendojmë ose na çon drejt mendimit që ndoshta është një identitet i gabuar. Ari ka dyshuar që në momentet e para, sepse vajza ka paralajmëruar që do më kërkosh, por nuk do më gjesh dot. Por në pjesën tjetër të gjithë historisë, ai ka treguar vajza të vërtetën, a ka qenë nëna, motra, vajza xhaxhait, a me të vërtetë prindrit e saj janë larguar nga mund të jenë pjesë e një skene të stisur të gjitha, nëse vajza ka marrë përsipër të... Tani po thua po, Ari, sot po thua po. Sepse pak më përpara unë të pyeta. Më the, përveç identitetit, të tjerat kanë qenë shumë të sakta. Por nëse vajza ka vendosur dhe ka qenë pjesë e kësaj loje, nëse i quajmë në mënyrë të tillë, nuk ka qenë fare problem të gjejë dhe 3-4 personazhe të tjerë që të bëjnë lojën e saj dhe të sillen në këtë rrethin vicioz ku ti je futur. Sonja Margaritë, sa vajza të thotë që do ndërmarrë një veprim suicid ndaj vetes saj, megjithatë, sa që kjo gjë e ka friksuar shumë Ari, dhe është në këtë studio dhe kërkon, të lutem telefonon në je gjallë apo jo? Në psikologji ligjore dhe në kriminalistik studiohen karakteret e ndryshëm dhe ka që nga sociopatët, gënjeshtarët patologjik, që e bëjnë këtë sepse ju jep kënaqësi thjesht që ta bëjnë dikë tjetër të besoj ato që thot ai. Dhe në këtë mënyrë e viktimizojnë atë. Unë po e shoh dhe po e them nga pikpamja ligjore, aq sa studiojmë ne në psikologji ligjore dhe në kriminalistik. Por psikologja këtu është për ta shqyrtuar dhe më tej këtë lloj sjellje kur ne gjykojmë ose para si mund të bjerë në gjurmët e vajzës. Nga ana ligjore... Ajo nuk ketë jetën e saj, por fakti që ka shkaktuar një traumë emocionale tek djali... Unë desha të them që dhe nga ana ligjore, këto janë raste që ndoshta si fenomene në shoqërinë shqiptare tashmë po dalin në dritë, sepse edhe kjo ka ndodhur diçka që është nëpërmjet teknologjisë, është infiltruar dhe është futur vajza djali në një bisedë ose në një lidhje nëpërmjet teknologjisë, por legjislacioni jon hap pas hapi është duke i futur dhe këto fenomene, kështu që këtu ka edhe element të veprës penale, sepse ti je i mashtruar në këtë rast për një kohë kaq gjatë, je mashtruar, ke psuar traumën tënde, je dhënë shpirtërisht, emocionalisht, ke harxuar energji dhe kohë për këtë. Kështu që unë nuk mendoj që këto që bëjnë veprime të tilla janë fare të pandëshkueshëm nga ligji. Janë të ndëshkueshëm nga ligji. Janë të ndëshkueshëm. Normal që janë të ndëshkueshëm nga ligji, por kjo kërkon interpretim dhe janë raste që ndoshta dhe në gjykatat tona, ndoshta shkojnë për herë të parë për të gjykuar ose pranë prokurorive tona. Nuk e di sa raste të tilla mund të kenë. Është mbas versionit të Arit, sepse ky është një mashtrim, nuk ka. Në qoftë se. Po, sepse nëse ka ndodhur dhe është një mashtrim, atëherë nuk ka rëndësi se mashtrimi ka ndodhur në rrugë kështu toksore, apo në rrugë telefonike, apo në rrugë nëpërmjet internetit e tjera. Ai është një mashtrim sepse ty të është bërë të besosh në mirëbesimin tënd dhe ai tjetri ka qenë në keqbesimin e vet. Prandaj ka element, kështu që unë i paralajmëroj edhe teleshikues të tjerë, sidomos adoleshent, ose njerëz të cilët merren shumë me mediat sociale dhe nuk i përdorin për këtë mënyrën për të përçuar mesazhe, por ndoshta për të mashtruar të tjerët, nuk është se këto janë të pandëshkueshme. Thjesht ka ardhur momenti që dhe këto do të jenë vepra të cilat do të shkojnë pranë gjykatave, prokurorive, do të shifen, do të gjykohen, dhe pse jo një ditë
do të kemi edhe praktik ligjore dhe zgjidhje dhe vendime për Megjithatë, interpretimi juaj avokate është pikërisht në sajt e asaj çfarë ka thënë Ari në këtë studio. Por unë nuk sepse ne nuk dimë edhe anën tjetër të medaljes. Duhet jemi sa më transparent më përpara që nëse do të ishte që vajza do të ekzistonte, do të ishte një dashuri shumë e bukur, një do me thënë djali do të ishte i bekuar dhe unë do të dëshiroja të ishte kështu dhe do të më pëlqente që të kishte një mbyllje që kjo dashuria e cila ka qenë e friksuar nëse e them në mënyrë figurative, tashmë që ju e kërkoni publikisht vajza të dalit dhe të thoj unë jam dhe hajta kurorzojmë këtë dashurin tonë, por nëse do të ishte tjetra, do të ishte ana tjetra e medaljes dhe do më duhej atëre të flisja unë, po edhe ligji me gjuhën e vetë të druin pastaj. Po, ndërkohë që dua të kaloj ke Lorela, e çuditshme historia e Arit. Dhe nuk arriti të tregonte dhe çastet më të bukura që ka kaluar me vajzën. Kjo për shkak se ndoshta është një dashuri platonike, jo fizike. Ai thotë që kanë pasur intensive 5 vite, por intensivisht vetëm nëpërmjet telefonit, Atëherë që, domethënë që nga fillimi i herës na bën të mendojmë që paktën neve si profesionistë shëndetit mendor dhe të mirëqenies së individit, them drejtën pak rëndësi ka për ne si quhet vajza, domethënë kjo është dytësore, po rëndësi ka situata në cilën djali është ndodhur, marrëdhënia që ai pretendon se ka pasur dhe efektet që kanë lënë tek ai. Faktikisht dashuria ka disa komponent, ka disa përbërës. Në rastin tuaj, domethënë të lidhjes 5 vjeçare që ju keni, ka munguar shumë komponenti fizik dhe intim. Dhe kjo na bën të mendojmë që në një farë mënyrë ka qenë e paplot. Nuk mund të pretendojmë që ka qenë mund të ketë qenë intensive për nga komunikimi apo se ju mbase flisnit shumë orë gjatë ditës apo shumë shpesh, po nuk është intensive në gjithë kuptimin e saj, sepse tjetër gjë është flasësh me partnerin dhe tjetër gjë është kalosh momente reale pranë ti. Domethënë, në momentin që ti as nuk e njeh se çfarë pamje ka, nuk e njeh fizikisht, nuk kalon momente intime me të, ne nuk mund të themi që është e plot. Sigurisht që 5 vite dhe unë këtu në një moment nuk jam shumë dakord me avokaten kur morëm hipotezën që mbase ajo e ka stisur këtë dhe bashkë me familjarët e saj, sepse 5 vite më duken shumë, të them të drejtën, është një investim shumë i madh nga ana e të dyve. Mund të mendojmë, realisht mund të besojmë që ajo nuk ta ka thënë emrin e vet që në fillim, për arsye se mënyra se si jeni njohur është pak evazive. Do të thotë ti që i bie numrit anonim edhe gjasat janë që dikush që përgjigjet mos të ta thotë emrin e vërtet. Plus që ka qenë 17 vjeçe, e re, e vogël. Dhe kjo mund ta ketë marrë rrjedha, do të thotë si ortek, ajo mbase më vonë nuk ka gjetur dot atë mundësinë për të thënë që shiko se unë nuk quhem Silvana, po emri im i vërtet është ky. Realisht unë besoj që tek ty është më e sikletshme ose e bezdisshme kjo pjesa që ti e ketë pa mbyllur, apo jo, do të thotë që nuk ke përgjigje dhe të paktën në psikologji njihet është një lloj ankthi ose një lloj sikleti që kur ti nuk e di, kur ti rri me pikpyetje është shumë e dhimbshme. Lorela duhet ndaloj sepse shpeshherë po i mshojmë shumë fakte nëse vajza ka thënë identitetin e saj të vërtet, apo e ka nisur këtë lidhje mbi gënjeshtra, është e vërtet se sa fëmijë janë, ka folur Ari me nënën apo jo, por mua më bën më tepër përshtypje mënyra sipas Arit, gjithmonë sipas Arit, që shkëputja e vajzës ishte në një formë presioni, që vajza do t'i bënte diçka vetes. Kjo gjë e ka detyruar Arin të vinë në këtë studio dhe të kërkoj a ekziston me të vërtet në jetë kjo vajzë apo jo? Po pra, pikërisht këtë që po thotë tani e lë. Mënyra e shkëputjes është shumë e dhunshme. Po pra, sepse është me pikpyetje dhe ato e mundojnë shumë pyetje që s'është gjallë, është e vërtet, s'është e vërtet. Të vajza mund të ishte mjaftuar, më ka ndodhur një fatkeqësi familjare, po më largohet nga jeta babai, qoftë edhe kishte gënjeshtër, edhe nëna dhe mund të largohej kështu të fikte numrin e saj të telefonit, por jo që unë do t'i bëj diçka vetes. Në një studim që është bërë në një studim të Universitetit Harvardit, i cili mban vitin 2015, është vërtetuar, do me thënë janë të dhëna kërkimesh këto, që njerëzit gënjejnë më kollaj në telat e telefonit ose kur janë online, sesa kur janë përballë. Për arsye se ne trashtohemi nga e folura e trupore, nga syt tanë, nga elementë të tjerë, nga shikimi i personit përballë, kështu që kur unë them që mund të jetë dhe një histori e stisur, kjo është një mundësi potenciale që asnjë shkencë nuk e përjashton. Çdo shkencë ka mundësitë e veta potenciale. Por ne si ligjvënës duhet që
ose si ligj bërës, ose si ligj praktikues, merren si të duash, ne gjithmonë e kemi parasysh rrezikun që mund të ekzistojnë të dyja mundësitë. Pra mund të jetë një histori plotësisht dashurie, nuk po përcaktojmë shkakun dhe nevojat nga se ka lindur kjo histori dashurie ose dëshira për të pasur një dashuri, qoftë edhe kjo të fshet. Këtë mund të plotësoj pjesa e psikologës, por unë mund të them që për të qenë real dhe për të diskutuar me profesionalizëm, duhet të shikojmë dhe anën tjetër të medaljes. Mund të jetë edhe një dashuri ku është investuar 5 vjet, dhe është investuar për të krijuar pikërisht këtë gjën që mund të jepte kënaqësi palës tjetër. Ne këto nuk i dim. Janë të gjitha mundësi dhe sjellje të qenies njerëzore, që duhet marrë parasysh. Ndërkohë këto sjellje njerëzore dhe qenie njerëzore si duhet të sillen ndaj njëri tjetrit? A quhet mashtrim pikërisht ajo që mund të ketë bërë vajza ndaj Arit në rrugë ligjore? Po në rrugë emocionale? Nëse është abuzim emocional, ne thjesht jemi duke thënë disa hipoteza. Do të thënë, dhe ajo që mbetet brenda kësaj studieje, mua mbetet vetëm të pyes Arin dhe nëse mund të jap ndonjë këshill që ai të ndihet më mirë. Nëse vajza ka qenë mitomane, gënjeshtare patologjike, apo nëse realisht i ka ndodhur këto fatkeqësi, nëse ka pasur 1000 probleme tjera, ne mund të rrim sot, nesër, pas nesër, të themi hipoteza dhe të mos zgjidhim asgjë. Ajo që ndodh është që realisht unë besoj që pjesa më e rëndë tek Ari është fakti që ai vazhdon të ketë shumë pyetje brenda vetes që nuk marrin përgjigje. Më korrigjon nëse gabohem. Dhe kjo shkakton shumë mangth. Fakti që ne rrim me disa dyshime është realisht shumë mundues. Arrin ta dallosh me sy të lirë gjatë interpretimit të rrëfimit të tij në këtë studio? Është e vërtetë ajo që thotë që e mundojmë pyetjet. Megjithatë, për sa kohë ti nuk i kthen dot përgjigje këtyre pyetjeve, nuk e di ekzistonte se ekzistonte vajza, sigurisht që është dhe një kosto shumë e lartë emocionale dhe një investim shumë i madh në 5 vite, por duhet mendosh vetë këtë pjesën që mbase ti e ke idealizuar apo e ke bërë çik më të madhe se sa ka qenë. Sepse siç po thoja, ajo është një pjesë e dashurisë që ju mund të keni ndjerë për njëri tjetrin, po kanë munguar shumë komponentë të cilët do të përbënin një lidhje normale. Kështu që unë nuk e di nëse ti e ke vazhduar jetën tënde ndërkohë. Sa gjurmë për ta vazhduar jetën aty ku e ka lënë pikërisht Ari, kjo histori e përjetuar në këtë lloj mënyre nga ana e tij? Sa gjurmë do lë për t'u rikthyer normalitetit? Se shikoj që nuk e ka kaluar ende këtë gjë. Gjurmë lë sepse janë ka 2 vite pritje, se çfarë pretu nuk arrit ta kuptoj. Po pra, këtë doja dija dhe unë, prandaj po e pyes, ai ka vazhduar jetën dhe nëse jo, je shumë i ri dhe bën mirë që ta mendosh këtë variantë, domethënë. Unë e paramendova që nuk e ka rifilluar jetën aty ku e ka lënë, përderisa është këtu sot në këtë studio. Derisa është këtu sot. Dhe kërkon nëse vajza ekziston në këtë jetë. Kjo është brenga më e madhe e këtij djali. Nuk i intereson do t'ia kthej dashurinë apo do rifillojnë edhe një herë dashurinë aty ku e ka lënë. Por nëse Silvana e ka bërë diçka vetes apo jo, ky ishte qëllimi i Arit. Dakor, unë uroj që ti të marrësh përgjigje dhe ajo të jetë gjallë, do të thotë që ti të shëndosh mirë. Po, mos përjashton mundësinë që ti mund të mos marrësh kurrë përgjigje për këtë gjë. Si është jeta jote në këtë moment, Ari? Je në një lidhje? Jo. Që është e drejta, unë s'kam asë lidhje momentalisht, dhe jam aq i jaftë sa unë ta rregulloj jetën time, edhe ta krijoj një lidhje shumë shpejt. Po çfarë ka penguar? Je 27 vjeç. I kam, thashë pak më parë, i kam ndetur korrekt vetes time, dashurisë time, ndjenjes time. Dua që merja një përgjigje. Por ky është një djalë që nuk ka gënjur vetveten. Do me thonë, ne shpesh gënjejmë vetveten. Ai është ushqyer pikërisht nga ndjenjën e vet, ka respektuar deri në fund. Për mua s'ka. Po kur mendon se do rifilloj jeta jote? Aty ku ti e ke lënë, aty ku ke respektuar. Që nesër, nëse marrë përgjigje, sido që t'jetë që nesër. Kjo përgjigje mund të mos vi kurrë. Edhe ne kemi shpresuar shumë ditën e sotme, të paktën kështu ishin informacionet deri në momentin e fundit që do kishim një telefonat, qoftë nga xhaxhai, qoftë edhe nga vajza. Por ja që kjo telefonat nuk mbriti asnjëherë. Atëherë, nga jo arrita deri këtu, që unë të marrim përgjigje. Për mua është përgjigje dhe kjo e sotmja. Nëse nuk vjen dhe një telefonat, për mua është përgjigje. Kjo është një prej përpjekjeve që djali po bën në procesin e tij të gjetjes dhe të identifikimit. Dhe mund të jetë një, ndoshta mund të ndaloj dhe këtu. Kjo varet kur ai të krijojë bindjen e brendshme. Okej. E ke krijuar bindjen e brendshme? Apo ke nevojë edhe për ca ditë kohë? Ndoshta vajza na ka ndjekur dikush edhe mund telefonojnë edhe mbasi të mbarojmë të transmetim. Shpresoj. Ta shpresoj. Ndërkohë këshilla juaj?
Kush është, se më duhet ta mbyll. Lorel. Ndërkohë që unë të këshilloj në radhë të parë dhe për faktin që është shumë i ri ti përpiqesh të vazhdosh jetën tënde dhe nuk do të thotë që ti nuk respekton, sepse ky është vetëm një merak njerëzor që ti ke, një shqetësim njerëzor, jo vetëm si partnere. Nëse vajza Silvana, ajo vajza domethënë, një ditë do të bëhet e gjallë, nuk ka asnjë gjë të keqe nëse ti ndërkohë ke vazhduar jetën tënde. Kështu që mos rri në pritje, sepse pritja është shumë e lodhshme. Unë i falenderoj të dyjave për prezencën në këtë studio, përpara se të falenderoj Ari diçka të fundit. Në qoftë se do t'i drejtohesh kamerës përballë teje, çfarë do t'i thojë ti asaj vajze? Le ta quajmë vajzë sepse nuk e dim, thash edhe një herë, informacioni i saktë që vjen nga gazetarja jon është pikërisht që nga të gjitha gjendjet civile në Tiranë nuk ekziston një emër, mbiemër i tillë, emërat si datëlindje, gjithçka që ti na ke referuar, nuk ekziston. Atëherë, vajza imagjinare, vajza tjetër. Atëherë, unë besoj se kam kryer detyrën time, pra sa i përket asaj që kam unë, që kam ndjerë, e shpresoj dhe dua që ajo t'jetë mirë, nëse është mirë, kjo ka rëndësi, as si diçka tjetër. Dhe je i gatshëm për të rifilluar jetën tënde? Je i gatshëm, je i fortë, që nesër. Faleminderit Ari që ishe me mua në këtë studio. Unë të uroj gjithë mirat e kësaj bote, shpresoj që të gjesh dashurinë e vërtet, sepse ti je një djalë i sinqert dhe the unë dua të jemi sinqert me veten time deri në ardhjen live drejt për së drejti në këtë studio. Faleminderit edhe një herë, shpresoj të marrësh përgjigjen e duhur nga kjo vajzë. Atë numër telefoni që ke paske? Jo. Jo. Atëherë, duhet që vajza, apo dikush nga rrethi i vajzës që e njeh vajzën në fjalë dhe që e di historinë e saj të dashurisë, të na telefonojnë neve dhe ne më pas t'i japim numrin tënd të telefonit dhe gjithçka të mbyllet aty midis jush. Duhet të marri mesazhin që nëse ka luajtur, nuk duhet luaj. Edhe ajo duhet marri këtë mesazh. Patjetër. Pra, kujdesni kur ndërtoni lidhjet tuaja. Mesazhi erdhi drejt për së drejti nga studio emisionit me zemër të hapur. Faleminderit të gjithë ju që na keni ndjekur drejt për së drejti në televizionin ton, por dhe gjithë ju që në kohë reale keni dhënë mendimet, opinionet tuaja në faqen tonë të Facebookut, emisioni me zemër të hapur, ku mund bëni dhe denoncimet tuaja për të kthyer personazhe të studios emisionit ton. Faleminderit që na ndiqni, por ndërkohë historinë e ditës, të cilët nuk keni mundësi të na ndiqni në televizionin News 24 mund ta gjeni dhe ta klikoni edhe në agjencinë e lajmeve Balkan Web. Faleminderit edhe një herë Balkan Web. Nesër takohemi në mesditë. Deri atëherë mbasditë të këndshme.